Do të shkojmë njëherë në Elbasan te Aldo Kozaria. Aldo, mirëmëngjes edhe njëherë. Ti tani je vendosur para një qendre votimi dhe me siguri edhe ti ke vënë re në një problematikë që do na raportosh apo jo? Ndodhem në qendrën 2351 të KZZ-s numër 50 qytetin Elbasanit në Kel dhe Juli. Aktualisht po dëgjoja në fakt me në kufje dhe në Elbasan ka me 10 rre probleme për sa i përket identifikimit biometrik me nëpërmjet kartave. Në fakt në këtë qendër probleme nuk ka pasur, ato kanë qenë kryesisht në zona të tjera, në QV të tjera, të cilat janë në qarkun e Elbasanit, çka ka detyruar edhe Komisionin Qendror të Zgjedhjeve që nëpërmjet një udhëzimi të mbërritur së fundi në KZZ numër 50 nga kontakti që un kam pasur me kryetarin e KZZ zotin Luan Ndërlishi, më ka sqaruar se po vijon procesi i votimit nëpërmjet variantit të vitit 2017 ku qytetarëve, votuesve në këtë rast i merret karta identitetit e më pas vijohet me shënimin për bri emrit në listën e të cilën e ka përgatitur Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Për më tej, unë do të vijoj të futem brenda në qendrën e votimit numër 2351 për të parë nëse ka pasur apo jo probleme dhe si vijon procesi i votimit. Pra, Aldo Kozaria po futet drejt në qendrën e votimit për të vënë re pikërisht atë çka është duke ndodhur. Si është situata deri në këtë moment dhe si po funksionon në këtë qendër votimi? Keni pasur probleme për sa i përket identifikimit biometrik? Jo, probleme s'kemi pasur, që presim normalisht për momentin. Vazhdo votimin. Ju jeni kryetari i kësaj qendre. Ju jeni zëvendës kryetaria. Të marrim mendimin nga të gjitha krahët. Po juve? Pra në kellë, si që dëgjuat edhe në përmjet të kryetarit, të kësaj qendre votimi, por dhe zonjës zëvendës kryetare, procesi deri tani po vijon. Kjo është kutia ku deri tani në këtë qendër, me numër 2351, është votuar dhe duket në fakt me sytë lirë se ka pjesëmarrje të mirë, para prakisht, deri në këto momente kur ora po i afrohet 10-s. Mirë, faleminderit Aldo. Ndërkohë, për të eliminuar këto keqkuptime ose padije, sepse normalisht njerëzit kanë pas dhe punë tjera për të bërë dhe ndoshta jo të gjithë kanë qenë të përqendruar në mënyrën se si votohet, ata që nuk e dinë nuk kanë pse të paragjykohen, thjesht dëshira për ta mësuar duhet të jetë e çmuar, prandaj dhe ata që e dinë mund t'ia shpjegojnë atyre që nuk e dinë, por ne si televizion, sapo më shkruan edhe drejtoria e onë marketingut, kemi shtuar sasinë e spoteve të KQZ-s që do të jenë dhe në çdo hapësirë publicitare kemi futur dhe spotet e KQZ-s. Spotet e KQZ-s që fusim që transmetojmë janë vetëm se si votohet. Pra vetëm rregulloria e votimit ku shpjegohet qartë. Pra mbetim në respekt ligjit. Atëre, për të bërë një përsëritje fare të thjeshtë dhe regjia ta bëj gati një spot, pavarësisht se nuk është e parashikuar tani një hapësirë publicitare. Ideja është që nëse voton vetëm listën e partis apo koalicionit, vetëm atë, vota është e vlefshme. Nëse voton vetëm kandidatin që ti preferon, pra vetëm numrin e kandidatit që ti preferon, vota është prapë e vlefshme. Nëse voton listën e partis që ti preferon dhe kandidatin që ti preferon brenda kësaj liste, numrin e kandidatit brenda kësaj liste, vota është jo vetëm e vlefshme, po është dy fishe vlefshme se i vlen edhe kandidatit. Nëse ti voton një parti dhe kandidatin e një liste tjetër, atëre këtu e ke prishur punën, vota do të jetë e pavlefshme.